Duke parë fluksin gjithmonë në rritje të turistëve të shumë të vendas dhe të huaj që vinë të vizitojnë Korçën, shumë familje ka shndërrua shtëpitë e tyre në Bujtina duke mikpritur pushues. Ambienti familjar dhe kapaciteti vogël e bëjnë klientin të ndihet si në shtëpinë e tij, tregon zonja Lida Koçibelli, e cila prej 6 muajsh ka çelur këtë biznes. Duke parë prurjet e shumëta të turistëve në qytet, menduam që të përshtateshim diçka më shumë. Duke pasur ambiente me tepëric, vendosëm që ato t'i kthenim në Bujtin, duke shfrytzuar njëkohësisht ambientin të ndërturur me restorantin poshtë. Pra fillimisht kishit një restorant familjar dhe menduat që shtëpinë tuaj ta kthenit në Bujtin apo jo? Po, duke pasur shumë ambiente, vendosëm që ne t'i kthenim ato në Bujtin. Klientët janë pothuajse të gjithë shumë të kënaqur, me përshtypjet më të mira. Klientët i kemi pasur nga të gjitha rrethet. Kemi pasur klientë tuaj, gjejmë vetë ngrohtë, është gjithçka si ambient familjar. Gatimi tradicional, i cili shërbehet në mëngjes si reçelërat e shumëllojshme dhe zahiret, si petka dhe tërhani, e bën mëngjesin që na ofrojmë të veçantë, shprehet Sotiraj Bicolli, i cili shtëpinë e tij e ka zhndëruar në Bujtin. Kjo ka qenë shtëpia ime. Pas fluksin e njerëzve që kishte vinin turistë nga qyteti, nga Tirana, nga Durrësi, nga Vlora, edhe mendova tash ta kthej në Bujtin familjare. Dhe tradicionalit janë këto të Korçës, petkat, që ka dromka, tranë të thartë, tranë të ëmbël. Recelat për shkak të gjithmonë unë i bëj vetë. I përdori këto. Të gjitha bija. Të gjitha janë origjinale dhe bija për qytetin e Korçës. 51 biznes e akomodimi numëron sot Korça sipas dhënave zyrtare të bashkisë. Ndërkohë 10 të tjerë janë duke u ndërtuar me qëllim plotësimin e nevojave për akomodim të pushuesve, që Korçën e shohin si destinacionin e fundjavave dhe jo vetëm.